Gjatë muajit shtator, studentët që vijnë nga rrethet e vendit kërkojnë të akomodohen në Tiranë, në prag të nisjes së vitit të ri akademik. Ndërsa gjatë viteve të fundit janë përballur me rritje të konsiderueshme të çmimit të qirave të banesave, këtë vit situata duket se ka ndryshuar. Sipas agjencive imobilare, në këtë periudhë, ndryshe nga viti i kaluar, çmimi i qirave në treg mbetet i stabilizuar. Për këtë duket se ka ndikuar ndërtimi i konvikteve të reja, që ofrojnë çmime të lira dhe kushte komode për studentët. Nuk jemi në kushtet që kemi qenë të qirave të vitit 2022-2023, ku tashmë ju si se dini janë vukën vitit në punë dhe kemi një tendencë se mos rritje se qirave. Nuk themi se nuk ka rritje me 5-7%, 10%, po nuk quhet rritje me 30, 40 dhe 50. Por sa variojnë çmimet e qirave në Tiranë? 300 deri në 550 euro këtu kemi qirat. Pra nga 300 euro deri 550 euro, mos të harrojmë sepse një paka shumë tendenci do kishte kërkesë rritje edhe të gjithë pronarë që japin janë sepse euro sot është me 989, pra është në pikën më të ulët të historisë se që kura krijua euro në njëherë sot. Dhe mos harrojmë kur ishte me 127.5, i takojnë rrëth 30-31% ka ulive të me euro. Pra në qëse një shpia është dhanë me 300 euro, ka qenë dhanë me rrëth gafro 375.000 lek të vjetra, rrëth 400.000 lek vjetra. Sot një shpi e tillë me 300 euro jepet rreth 296.000 lekë të vjetra. Edhe këtë vit kërkesat më të larta të studentëve janë për zonat periferike për shkak të çmimit më të lirë. Studentët e zonë e parë thonë na gjajnë shtëpi sa më të lirë. Në moment që afrojmë në një zonë për shkak se pak larg, astieri thotë jo, është pak larg. Atëherë detyrohen zakonisht studentët po kërkojnë zonën e qytetit studentit, tregut elektrik, shkolla e baletit, Bryli deri tek larg tek zona e freskut, kemi këte nga Kashari, zona me fjallë kryesisht që ka Pysberishti, zona të cire ka Pastiri. Për ekspertët e tregut të banesave, nuk pritet të ketë tendencë rritje të çmimit edhe në muajt në vijim.